Që nga mesi I tetorit, forcat amerikane janë sulmuar rreth 100 herë në 10 zona të ndryshme në Irak dhe Siri. Ka patur më shumë sulme muajin e kaluar se sa kur SHBA në Irak dhe Siri si zëdhënës I koalicionit global midis gushtit 2019 dhe shtatorit 2020. Ajo periudhë ka qenë e paqëndrueshme ku një seri sulme është mbështetur nga Irani, I nxitën Shtetet Bashkuara që ta eliminojnë udhëhecin e forcave iraniane elit, Kasem Soleimani, me një sulm ajror në janar të vitit 2020. Ushtria amerikane tha se zgjedhësimi I tij ishte për të parandaluar sulmet e tjera që ishin tashmë në fazat e planifikimit. Ishte një periudhë serioze dhe intensive. Aktualisht po shohim veprime edhe më vdekjeprurse, më kërcënuese dhe më provokuese nga grupet armatosura të mbështetura nga Irani, të cilët qartazi po përpiqen të vrasin forcat amerikane në Irak dhe Siri. Ushtria amerikane ka reaguar me disa sulme hakmarse. Kjo video tregon goditjen e një objekti trajnimi në Siri të përdorur nga ushtria iraniane. Kohët e fundit kanë rifilluar patrullimet kundër shtetit islamik që ishin vënë në pauzë që nga fillimi I sulmeve. Analistët thonë se Shtetet Bashkuara duhet të bënë më shumë për të mbajtur përgjegjëse këto grupe të mbështetura nga Irani. Nuk mund të presim që këto sulme të jenë diçka e zakonshme, sepse përfundimisht mund të jenë shumë të suksesshme dhe të shkaktojnë viktime amerikane. Kundër admiralin e pension, Mark Montgomery me Fondacionin për Mbrojtjen e Demokracive, thotë se qeveria amerikane është e përqendruar për të parandaluar zgjerimin e luftës mes Izraelit dhe Gazës në të gjithë lindjen e mesme. Problemi është se nuk po frenojnë kërcënimet kundër forcave amerikane. Nëse ato sulmojnë rënd dhe katërvrar, atëherë Shtetet Bashkuara do të detyrohen të kundërpërgjigjen rrept. Kjo në fakt do të shkaktonte përshkallëzimin, të cilit ata I druhen. Ndërsa grupet e mbështetura nga Irani kanë ndërmarrë sulme toksore ndaj forcave amerikane, militantët Huthi në Jemen kanë lëshuar raketa dhe dronë ndaj anijeve amerikane ushtarake dhe tregtare. Përfundimisht do të shkaktojë të vrarë në det, kufizime të transportit detar, rritje të tarifave të sigurimit dhe transportit dhe ndikojë tek ekonomia globale. Ushtria amerikane thotë se po punon me një koalicion ndërkombëtar për t'ju përgjigjur sulmeve detare, por refuzon të jap detaje se si mund të duket kjo përgjigje.